Dhe tash në 14 më vonë konsideron atë që e konsideronte vepër të përkryer. Po pse ky ndryshim qendrimi zoti Fuga? Atë e di ai, po di unë se di, nuk bëj unë supozime. Dhe publiku i bën supozimet vetë, sepse një deputet 4 vjet përpara propozonte një ligj dhe 4 vjet më vonë atë ligj që e propozonte dhe e mbronte me një forcë të jashtëzakonshme. 4 vjet më vonë thotë që jo duhet ndryruar kjo. Pra kryetari i akademisë tashti mundet ta ruaj mandatin e vet dhe ta konfirmoj me votime prap për sëri. Një 4 vjeçar të dytë. Një 4 vjetë. Unë nuk e di se çfarë do thotë zoti Beqiraj mbas 4 vjetësh. Se ku është besueshmëria ime për këtë? Dhe ju duhet dini që 4 vjet përpara kundër këtij ligji isha unë që kisha vërejtje dhe zoti Beqiraj nuk pranonte as diskutonte. As diskutonte. Dhe sot vjen dhe në komision e ligjeve thotë po ato ishin janë disa formulime absurde për këtë që 4 vjet përpara ka dhënë vetë ai. Tani un po ju them ju dhe nuk po hyn në thelbë, jam akoma në sipërfaqe që mos lodh edhe publikun. Un po them kujt do t'i besoj un? Çfarë do t'i besoj un ti deputeti? Atë që e quan te kulmin e arsyes 4 vjet përpara se s'ka ndruar asgjë apo do quaj këtë që thot që ato që un kam thënë 4 vjet përpara, që kam shkruar vetë, kanë qenë absurde. Sepse nuk thot edhe që ka ndryuar kohët, ka ndryuar konteksti. Ose ka lindur nevoja për një ndryshim të tillë. Jo, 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 fare. Thot, ishin absurde. Tani, në këtë moment, unë shtroj një pyetje tjetër, që ku janë dëgjesat publike dhe ku janë konsultimet publike që këta dy zotrinë kanë bërë. Do thonë ju, është shkeli ligji kjo? Po, pa tjetër, është shkeli ligji. Pse e kërkon rregulloria e kuvendit që në procesin ligjor nuk fillon pa konsultime publike. Po në asnjë mënyrë. Duhen dëgjuar. Është e detyrueshme, nuk është fakultative kjo. Thash edhe një herë nuk është fakultative. Pra, çfarë po them? Po këtu unë do kërkoja lejen tuaj që thellë kur të numëroj ato 10-15 shkelje se thash janë aq të mëdha, janë aq të mëdha, sa që unë po them edhe si kur të doja unë që ky projekt ligj të kalonte, nuk kalon dot më. Dhe unë po ja them për të mirën e tyre dhe për të mirën e Zotit Koçi dhe Beqire, nuk kalon dhe nuk do kaloj. Pse? Sepse ka ca shkelje që kur t'i dëgjojnë deputetët, unë po ju them, nuk mundet dot ta bëjnë. Dhe çfarë? Unë kam propozime të tjera, kam propozime më të mira. Për të transformuar institucionin, pa tjetër. Por, unë nuk mund t'i them tani, sepse dhe unë i trajtoj çështjet me radhë, të bjeri ky projekt ligj një herë, dhe në qoftë se shoqëria kërkon që të bëhen ndryshime, ndryshimet kërkojnë një mençuri tjetër, kërkojnë një strategji tjetër, në mënyrë që Akademia e Shkencave të mos zhytet në këtë lojë, jo dy mandate, jo një mandat, jo katër mandate, jo tre mandate, Akademia e Shkencave ka misione të mëdha, ka misione të jetë promotore e zhvillimit të shkencës, e emancipimit kulturor, të kombit, e zhvillimit të inovacionit. Ne zhytemi për muaj të tërë, jo një mandat, jo dy javë, jo 4 vjetë, jo 2 muaj. Dhe po ju them këtë gjë që për të përgjigjur pyetjes tuaj, pse bëhet kjo? Thashë edhe një herë nuk do të dëgjoni kurrë nga unë supozime. Jo, nuk do të dëgjoni. Do të dëgjoni vetëm gjëra që janë faktike. Cila është faktike? Zoti Koçi ndruhet në supozimin tim se fjala ime atje do të jetë si një lloj gjykimi me shumë edukat, me shumë etik, shumë i but në stil dhe në komunikim, por do të jetë një shuplak, thënë kështu në mënyrë metaforike. Jo, do të jetë një korrigjim provimi, siç bëhet me studentët. Pra, do të nxjerr gjithçka që është
e pa themelt, e, që nuk i qëndron logikës, që nuk i qëndron asnjë arsye njerëzore. Dhe unë them, supozoj që ndofta ndruhet për këtë gjë, sepse imagjinoni ju, kemi një ide, njeriu më i thjeshtë në rrugë, ka një ide, dhe i vjen një njeri dhe i thot, ore, e ke gabim, çfarë thot një njeri me kulturën më minimale, çfarë thot? Thot, po thuaj më burr fjalën, thuaj më të dëgjoj, sepse as nuk po grindemi, as nuk po shami, as nuk po fyemi, që më bëjmë, duhet të dëgjoj të kundër, dhe, unë këte edukat kam. E qartë. Kur një njeri më kundërshton me argumenta, them, a ka mundësi, ka muaj që e thras Zotin Koçi në një televizion, në një studio, më po të donte në një kafe, ka muaj që i bëj thirje, dhe i them, o zotri, po më dëgjomë, hajde më dëgjomë, se s'kam në një gjë, të ti them ato argumenta. Dhe nuk i përgjigjet tesës tuaj. Po, mjafton një historikun e qëndrimeve të mija ta shikoni, një heshtje e paparë, dhe nuk po i flet, thash dhe një njeri që smer vesh nga situata, me gjithse dhe për karocierin, dhe për atë që mbledh plerat, edhe për atë që lanë pjatat, duhet kemi respektin maksimal, po gjithse si më po i flet një njeri që është antar i Akademisë Shkencave. Imagino se çfarë supozoj unë, çfarë qasje ka ndaj ideve të tjera që ndoshta vinë edhe më larg nga Akademia e Shkencave? Po, unë po pyes në respekt të njeriut, në respekt të njeriut. Thash edhe një herë, edhe sikur gjërat çmendurira të thosha unë, do të thoshte, po mor hajde në zyrën time në filan vend, a takohemi në rrugë, mo, a hajde tek korridore, tek kuvendi se nuk të qasë në zyrë fare, çfarë ke ma thuaj, ose më bëj një letër. E qartë. Imagjinoni se çfarë situatë jemi?